Dy shtetase ukrainase janë gjetur pajet mes ditën e kësaj të premteje në zonën e Selvis në Tiranë. Trupat e pajet të Antonina Kozachenko dhe Anastasia Lyubkova, 25 dhe 40 vjeç, janë gjetur nga shoqja e tyre e dhomës në një banesë të marrë me qira. Sipas informacioneve paraprake të policisë, ka dyshime se shtetaset ukrainase kanë konsumuar mbi dozë ilaçesh dhe me përmbajtje lëndësh narkotike. Në vendngjarje kanë mbërritur specialistë të ekspertimeve biologjike pranë Institutit të Policisë Shkencore, ndërsa pritet që autopsia të zbulojë arsyet që kanë çuar në humbjen e jetës së shtetasve ukrainase.